need a woman, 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 woman. I need a woman that rolls. I need a woman that rolls, rolls. I need a woman that rolls. I need someone who can roll with my arrangement. Roll, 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 që gjatë që si si ka mundësi. Dhe them po, dhe presorim që këm gute po, është e gjatë, po është e gjatë. Gjitha ishin ato fillimet e mija, që unë nuk mund të rria do 3 orë pa ullu, dhe ullem, si që jam ullu këtu ullem lartë, dhe shikon drasat që më dalë në këmë këmëve, dhe më të, e, po shi, unë kam një orë që presoj që jeti ka që gjatë, dhe ti më delë me drasa, dhe fillove qeshe, dhe them që shikon, si s'ka njëri ka gjatë, sa me do do kjo, unë kam do që të më thonë, shiko, ditë pak të rruga dhe shifa, po bim prindrit e mi, ose gjëra tjera, shiko, a do bje rëshiso? Më ka shumë fmi që më kanë frikë. Jo vetëm fmi, po jam prind që ndalin nga shëntoj dhe trëmbën për momentin. Sa ishte kjo që në ndodhi për para? Ka fmi përse që a shumë të afrushëm. Nga shëntorë të ikë, ja, putem kru, e palosu, po të shiko po bëjt sirë. Palosu më të shëndrojnë të kudesa të vinë kapi që të duhet e kujti për në ratë parë dhe në shkatur e këmbë. Që mua nuk më ngonë se u bë gati 3 vite që i prajti këmbë dhe i kam një. Dhe po të bërë, më ke di qa pozicioni më në bje. Po, më kam dodo, që e në parë që kam vesh të kamaleta që vesh i këmbë, më kam rënë. Woman, woman, vertikalet janë zhanëri më i vështirë që mund bëjë një akrobat. Ndjen shumë lodhje, ndjen shumë punë, gjitha. Bota duket pak mund shumë ndryshe. Po, janë numrat, dy numrat e fundit nga profesor Pavli Sallata, janë vertikale antipod, që janë bërë vertikale pa fund, si e kështë bërë antipod pa fund, por që kam dërthurë vertikale më antipodin, gjë e veçante dhe që kishte mja vlera si numrat, dy numrat e fundit, janë vertikale antipod, që janë numre të radhë dhe shumë të bukur. Më ndodhi para që faqes e premierës si ka një numër shumë të vështirë, specifik, është prekur, por jo në këto nivellet lartë. Është në nivellet të për të lartë, këj numër. Atere që ndodhi, më tha, ku është gjina, ku është gjina, ku e shikoj, lëviste e pa kontroluar, jepte vertikal, merë një objekt dhe dalova një moment, ta shuqa për përnë kjo, së është më të erezi. Gjina që kje, presor të, që jam mirë, kam mangë, nuk kam shumë. Por për ndalohet dhe për punë minuti ditë e numër, e ka për kërë shiko ke unë i të gjumë. Shiko këtu ke unë ke shumë, po. Edhe fillohet i flasë me qëtësi, qëtë show, ti ke punuar, ka i shko. Mi po, e gjatë shkohës prapë në vise, i rrash një dy shpullë. Pam, pam, gjetë i shumë. Qarë bëndë është? Blidhe vetë dhe e shumë. Sa, më tha, kur doli shumë mirë. Pa presor të. Ato shpullat me shkunde, tha, në fakt i deshe ato. Në shpi shikoja në televizor, ushtrimet ndryshme, vertikale, që asemi nuk e di atëherë, dhe përpisha e ti imitoja të divanet, të plakat, kushe disa e vritesha, por që tani jam suar, jam i duke fillu që nga moshe vogël që duhet për kushtime e zakonisht, do le shumë manë, vajzat e vogla, unë për shumë kam lënë shumë lodra, shumë ashtu, shumë gjëra, dhe jam përkushtu cirkut. Është lodhje pa fund, pun pa fund, dorë tëra, paraditën bas dite, një ditë pushim do vishë të shfrydzosh në cirk. Ka shumë mund biesh nga lartësi, mund vritesh, mund ndjerësh një kavile, kyqet. Puna ime ka shumë të bëj me kyqet, e durve dhe të këmve. Durve sidomos, sepse vertikalisë mund bësh ramje, që dëmtohesh, edhe sa jo që bëjmë të tërviti, i mbajmë të mbledhura këto kyqet.
Jo, nuk bëj mungesa, vetëm në kohë premier, i le mungesat për kohë premier që i përkushtohem shumë të tjetër.